Jemi mbledhur sot në këtë ceremoni të përvitshme me rastin e 18 maj, ditën botërore të muzeve dhe javës botërore të muzeve. Muzeu i Forcave Tona të Armatosura është institucion i rëndësishëm që transmeton vlerat më të mira të forcave të armatosura, si dhe traditat luftarake të popullit shqiptar në shekuj e njëkohësisht shërben për edukimin avdhetar të efektivave të njësive ushtarake, por edhe për brezin tonë të ri. Ndihem e nderuar që Muzeu i Forcave të Armatosura i vizitojnë nxënësit e shkollave, veteranë ish ushtarak, familjarët e tyre dhe delegacione të ndryshme ushtarake të huaj, si dhe qytetar vendas e të huaj. Ashtu si dhe muzet e tjerë të vendeve, edhe Muzeu i Forcave të Armatosura feston ditën e javën e muzeumeve me vizita aktivitete të ndryshme. Ndërsa për të treguar mbi vlera dhe rëndësinë e Muzeut të Forcave të Armatosura, kam kënaqësinë të ftoj zotin Xhemil Çela, ish pedagog në Akademinë e Mbrojtjes. Të nderuar pjesëmarrës, 18 maj, si pas rezolutës ndërkombëtare të këshillit të muzeve, është pallur ditë botërore e muzeve. Dhe çdo vend që ka një kujtesë historike, natyrisht ka muzeun e vetë. Të tillë kujtesë historike ka dhe vendi jonë, madje tepër luftarake, dhe përjedhoj edhe ai tashmë ka muzeun e vetë të forcave të armatosura. Ngritja e muzeut të parë të forcave të armatosura para disa vitesh, edhe pse me pretendime modeste për atë kohë, ishte një hap i duhur në drejtimin e duhur. Nderuar General Bazo, shefi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, të nderuar general, të nderuar kujdestar të Muzeut të Forcave të Armatosura, të nderuar ushtarak dhe veteran, pjesëmarrës të rinj dhe të reja, sidomos, siç jeni dijeni, 18 maj është dita ndërkombëtare e muzeve, caktuar 38 vjet më parë, në vitin 1977 me rezolutën numër 12 të Organizatës Ndërkombëtare të Muzeve. Kjo organizatë që varet nga UNESCO ka ndihmuar në mbarvajtjen dhe funksionimin e më shumë se 30.000 muzeve në rreth 100 vende të botës, përfshi edhe vendin tonë. Në këtë ditë, në të gjithë muzet e botës organizohen aktivitete të ndryshme si edhe vizita falas. Muzet konsiderohen dhe janë shprehje dëshmive të zhvillimit historik të çdo shoqërie. Respekti për historinë është çështje kombëtare, kulture dhe identiteti. Muzet si vende për ekspozimin e veprave me vlerë trashëgimisë kombëtare krijojnë mundësi për të ruajtur kujtesën historike dhe prezantojnë e interpretojnë historinë natyrisht për përfituar prej saj. Trashëgimia kulturore dhe civilizimi i çdo vendi buron nga kultura, traditat, zakonet dhe historia e popullit të vet. Për çdo popull njohja e së kaluarës ka rëndësi vendimtare në përcaktimin e së ardhmes mbi bazën e identitetit të vet kulturor dhe kombëtar. Pra muzet veç të tjerash janë jetëshkrimet e popujve, është vetë historia që na ndjek edhe kur mendojmë se e kemi lënë pas. Krenaria për të shkuarën nuk është thjesht një nostalgji. Në morinë e muzeve, vend veçantë zënë edhe muzet ushtarak, që në vendet të ndryshme kanë forma dhe metodologi të ndryshme, por qëllimi i tyre është pothuajse i njëjtë, edukimi avdhetar dhe ushtarak i brezave. Muzeu i Forcave të Armatosura është një institucion i domosdoshëm për të shprehur identitetin historik dhe ushtarak, si edhe zhvillimin e Forcave të Armatosura të Republikës së Shqipërisë. Ai është ngritur mbi bazën e një përvoje dhe eksperiencë të gjitha muzeve të tjera kombëtar dhe të huaj. Në memorien e tij ruan dhe nderon të gjithë ata që luftuan për identitetin dhe mbijetesën e kombit shqiptar në shekuj. Lufta dhe përpjekjet e popullit shqiptar për lirinë dhe pavarësinë kanë zanafillën që në kohët më të hershme të pararendësve tan nga Iliria deri në ditët e sotme. Muzeu i Forcave të Armatosura është inauguruar në 4 dhjetor 2012 dhe ka një jetëgjatësi modeste 3 vjeçare. Në këtë muzej janë ekspozuar rreth 1500 objekte autentike me vlera që lidhen drejt për drejt me historinë, trashëgiminë dhe identitetin e forcave tona të armatosura, si edhe vazhdon të pasurohet në vijimësi. Ai është në funksion të vizitorëve vendas dhe të huaj. Aktualisht ai ka zgjuar ndjeshmërinë dhe ka tërhequr vëmendjen e qytetarëve dhe në veçantë të veteranëve, ushtarakëve aktive në rezervë, historianëve, studiuesve,
kërkuesve shkencor, trupës pedagogjike, studentëve, nxënësve dhe të tjerë. Gjatë këtyre 3 vjetëve, Muzeun e Forcave Tona të Armatosura e kanë vizituar rreth 12.000 vizitorë vendas dhe 3.000 të huaj. Ndërta mund të përmendim edhe shefat e shtabeve të ushtrive të ndryshme, anëtarë të NATO-s, general amerikanë të tjerë, delegacione ushtarake të NATO-s, si edhe të vendeve partnere. Duke përfunduar gjejrastin që të ftoj të gjithë dashamirësit të kontribuojnë në vijimësi për pasurimin e mëtejshëm të këtij institucioni. Punë të mbarë kujdestarëve të këtij institucioni të rëndësishëm, të kujtesës tonë ushtarake, ju faleminderit. Përpara se të vizitoj muzeun, po shpërndajmë edhe 2 certifikata minjoje. Fjallën e ka zëvëns ministri. I jepet zoti Fluturak Gërmenjë për kontribut të dhënë në pasurimin në objekte të muzeut të forcave tona të armatosura në kuadrin e ditës ndërkombëtare të muzeut. Faleminderit. Përbesë është kënaqësi e veçantë të marrësh pjesë në këtë ditë të posaçme për muzeut. Do bashkohesha me fjallën e zëvëns ministrit, po dhe me fjallën e profesor Gjemilit, pasi a i rështoj më mirë se çdo kusht tjetër nga ne, për rëndësinë e muzeut. Po njëkohësisht tani kam privilegjin, derin që t'i jap një certifikat mirënjohje, kolonel Guri Pashajt. Për të njëti kontribut, si që tha, kolonel Pashaj, unë kam fatin t'jem, besoj që jam akoma dhe zënësi, miku, kemi punuar së bashku dhe është shumë e goditur sot që në ditën e muzeve që prej mirë njojen për kontributin e veçantë për Kolonel Pashaj. Faleminderit. Ishte kënaqësi për mua, ishte pak e papritur, gjithsesi faleminderit dhe urojmë suksese. Thank you.